Zambaku nuk e ka bugurin nëse nuk shihen, nuk i shihen ngjyrat. Zambaku i Prizreni. Ata që e njohin, e din se pjesë e bukurisë e tij janë edhe kofshtet me lule të rregulluara me mjeshtri. Shtëpia e qytetit përka, destinimi i saj, ishte shumë e pasur dhe e rehatshme. Për një mend, është vështirë të zbulosh tërë bukurinë e tij. Să ne mă la râd,